Jungajiatayui. How we doing it out of that? Ah, my jacko. Shushke, shushubone, and shushubor. The cotton pores, it's not the pores, the cotton ads. Interessant, Marlon. Interessant, Marlon. Musha did the event. Hide the pride of this. Get cash. She thought I guess. For my students, damn, I guess. Pursue the bullet, done chassis, night was hooked some read, bean jumps and fear. Sure delusion, yak, tray, yamen. Yes, to vra, yet to meet, yet to veer, yet to pesky, Allah, Allah. Shama boz dijo, you can hear the round ratxia, coft lerga ma lergi. Umita to pondra, kai horror, horror. É moia, eu não sei se me disse, nem onde me era, como não na posição, se te como te getrão, na ti. Mindru, nem onde me julga, me untete. Kai horror. Brown. Fagini mai debat. Debat mai mu. Ah. Aiga, kanyo kanyo ali. E pore truni. Me bom me pore truni ne a pa pa se a tra panto. E che sto truni ne vogo in gre. Cosa se pensa il pichet per tutto il marciato. Per via cadore, as urno. Mirë, Roma, zëti, qëmil, stop, ku jeti që jeme pasiv, stop, ku jeti mas lutës që si ka punën, stop, para lutës ki punu shumë, shko, o, ka bot, me ty, stop. Tha kështë qëmë në këtë dërë, tha kështë qëgut i herë, është qëgut tash, tja kështë shesha si të vatë, a kështë shko, ka bot tash. Për pora, aj, që zë kërë kërkushi, se të bot dikushi, aj që bot dikushi, së kërkushi, tha. Qëmin, pi sotit jetën mas mu aktivizu se une përndryshe t'lo kret, atëre duesh me më qu e dit ti ku stop. Për më falj, të unë mënum, ja pa beshen, pa kërrajta, mas datës njetash. Ki mu që ditë dhe vetë sotë në primë. Mashtrua. I një të unë në mandë. Kërë për këshirë shlape, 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 mushkninja. Me bëllë i pa mushkninë, që qësë se këri pa, si pa qavra furajqisë. E, na, në këri reagotha, për më stërpikëtha, rrish atje, të dërë. Falj. A, shka me falj. A, të ku me më mëmite këra, e më tate, e nërman. Ti pa qërë adolin, dit, e, i kolin. Shka e ka bërë në ushu. Më shlepi më donë, të ja kërë shoka botë, për shërë leve pi donë. Më të mritë, më gretë, më shë ka të orë. Asë më shërë me një vitë, asë më shërë në bukë, asë më shërë kërëkajkë, asë më shërë brakë më zhjekë, më shërë, asë hapa më zhjekë, më asë rrumë mërë më manalë kërën. Ta shërë rrëpa thëmë. E rrajtë, alajtë, pak rrajtë, pak osti. Mas datës një, këmë që më përzë vishë. Ki më kënjanë, që ki më shri, këmë njënë të unë i kërëtash. Ki më nganë për rap Bergi. Bergi me qënë zonë, lapa, lapa, aji. E me rëqa tjetër, shohu, fëllë. E ka me fëllë, bëtës. Bëtës të otë me fëllë, hitë, putëso. Hitë, të nërës për të më tapë. Që ma të kam ki bëhë. E më kënë qitë për shpina, gajt, hej. Që katë marë në konë, ka ka botë, ku është uqimi. E ka shëmër me tele tjerë, për shakë me dema në shkamë. Falëma se botë mirë. Në pëtë fali, për që zotë shënë ka bëjnë. Kema të zotë, fëllë me to.
Alltså kör. Alltså följ med honom. Så rattar oss. Ja, till han! Serva va tens tu? Ué, vos estan així, si deus ser preparat, els conseguis? Puc i poc, i puc i xai, i te la cuba tres dades. Que jo anem a res de dormir. Ah, tu, xe, xe, l'hospital, vis bona, cap, tac, estrangoia, en l'hospital, tu, més fill. A bona més, ah! Ara més va, com quan la llave. Estàs que estic, van, si vull, estàs que... Manta, estàs que estàs que anem a un camí així, un pirra, més, més, s'amunda, més això, clap. Carinha, quina confinada! Quina estrova! Quina el van? Ostrova! Mora, mas cuba... Opa! El senyor Gant. Pichuri, cocó... Zambra! Ei, que és un escrit, és bo temps! Fa zambra, fes tanta coixa, fio, que té un escolàstic de bar. És un escrit. Ei, Zemra jeme, shpirti jem, jeta jeme, gjoshka jeme, nga të në nga, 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 nga. Jemi se më shlap, klap, klap, më shtik, klap, klap, të më shtar në komën e ka, klap, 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 sa shqo kësha, a i vënjë me mutja. Ti mi shpishtë të fjallëshe, e kam po një ki fjallëshe. Ej, që këmë një dhe nakë zë forë me ty i kurte. E, të më mërë qafë, atë unë i natë a mila, atë më bërë më mërë qafë. Shko ka botë mërë me ty kështu. Ej, jëm ka qëtita, a je vlatë ti që kë? Që ti shënë demonstratë, a pitë tenkave si tu të piku. E ka tu të zlatë, për më i ditë, a jo më në ka të zu, shka ti, e më ki botë të cej. A që atjeta me pizitina, për dalë? Ka dërë më rësë, botë mirë. Që shë apë thëmë? Pisodit, e të masë. Ka për që tjetër? Falerë. Më e që tjetër? Shtinë e gjepë? Shtinë e letë në gjepë? Kup? Më ka dërë që ujë. Aj, ha, shakoni është që ujë. Kup, kup, për mu. E mora të uarë, shtinë e letë. Shkam ka shkërë unë gjetë, dhe të kështë e rëpë. Mes të prekë, budal! Se vota duhet më konë në shef, pëse këshirë e gjithë dilë më shku më shtia të. I ljule, ljule, është mi moza, ljule, jemi edhe na, këtë gjakova e rëthina, ta urojmë festën na.